Mirëmbrëma të gjithëve. Siç e pat edhe nga kronikat që kemi transmetuar gjatë gjithë ditës së sotme, situata në Parlamentin shqiptar vazhdon të jetë e tensionuar. Flakadanët tymi mbizotrojnë gjithçka, mbizotrojnë dhe argumentat politike mes palëve. Si dilet nga ky impas? Cilat janë rrugët? Çfarë kërkon opozita? Përse refuzon majoranca? Kjo është debati i sotëm ku kam dy të ftuar. I ftuar i parë është sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste zoti Blendi Klosi. Zoti Klosi, mirëmbrëma, faleminderit për martesën. Mirëmbrëma, faleminderit ju. Deputeti i Partisë Demokratike zoti Ferdinand Xhaferi. Zoti Xhaferi, mirëmbrëma, faleminderit për martesën. Gjithmonë mirë të jemi bashkë. Pyetje drejt për drejt. Përse nuk pranoni kërkesat e opozitës për krijimin e komisioneve parlamentare? Kushtajës, si pranon? Keni informacion se dhe atë gjithat situatet tensionuar në parlament, nga që shikoni këto të vitit 3. Qëse quani normale, quani pamje idilike. Jo, po nuk është situatet tensionuar. Nuk janë fishet zjarë e stadiume që ato janë. Situatet tensionuar në parlament është kur ka debat, kur ka argument, kur ka replik, kur ka thënje, kundar thënje, kur ka logik. Po kjo nuk është pamje, këto e shikon në çdo. Ishim dje në stadium, Partizani Tirana, ishim shumë me këto flakadanë, kishim sa dush atje. Ishim sot nga Shkodra, ishim Pema viti 3, fëmijët që lodronin, lozin, kishe këshu fishekzare. Pem viti 3, kishim dhe në 82-shin e. Po pra, po nuk ishte këshu mjetë pirotehnike. Tani ka nga këto mjetët, edhe kjo nuk është tension parlament. Kjo është, disa deputet, e vlerësoj zotin Xhaferi, që nuk është pjesë e këtyre pamje. Pra, një nga skalionet. Pjesë opozitës, pa mërësisë se janë pjesë e pamjeve. Po normal, mendoj kush do jeni do jeni ju Xhaferi pjesë e këtyre pamjeve. Teknikët e rënda na kanë ndihmuar zotë Rama, se ka blerë disa në Serbi. Po, prandaj po them që nuk është një tension në parlament, se kjo është një moment, një zgjedhje e vetë Partisë Demokratike, kur deputetët e Partisë Socialiste flisin sot për problematikat e zonave të tyre elektorale, për disa përvajsues të opozitës, kanë zgjedhur ta demonstrojnë këshu problematikat e zonës tyre elektorale. Nuk mendoj që, nuk i di në qa zone janë tani deputetët, kolegët, po nuk mendoj që në zonat e tyre elektorale problemës se si ndizet fishekzare. Kjo është mënyra dhe të bërit opozit? A ju duket që është një impas, një rrugë pa krye? Unë do të thoja që ka që një zgjedhje e detyruar dhe opozitës. Nuk shtrohet fjala komisionet e timore që nuk miratohen, dhe në qofë se zoti Klosi tha që nuk tham që jemi kundra, kalojmë një çështje tjera të qeverisjes e të debatit konstruktiv, qofë se Klosi si numri 2 i Partisë Socialiste premton që nesër do ketë negociata për t'i aprovuar komisionet e timore. Por ka një projekt ligj aty? Komisionet e timore... Që ka paraqitur zonja Felaj për... Projekt ligj është shumë i kritikushëm. Pse? Dhe, po ta shpjegojmë gjë në themel. Okej. Pra, komisionet e timore janë halkat e fundit që kontribojnë në radikalizimin e opozitës. Çështja ka nisur shumë herët. Dhe me shumë modesti, megjithëse kam qenë i tërhequr, e theksoj që nga të gjithë zërat opozitar, kam qenë i pari, që muaj më parë, në Këshill të Integrimit Evropian, në seancë plenare, në Komision Sigurisë Kombëtare, kam ngritur shqetësimet që majoranca e gjitha, jo vetëm zoti Rama, që në emisionin televizive kishte shpallur marrëdhënien e kufizuar me parlamentin, po të gjitha segmentet e majorancës filluan të krijojnë një raport të kushtëzuar me parlamentin. Ministra që nuk vinin në seancat dëgjimore, i kam ngritur në Këshill të Integrimit Evropian, i kam ngritur në seancë plenare. Sot jam shumë i kënaqur që edhe flukset të tjera opozitare, pavarësisht interesave të ndryshme, i janë bashkuar kësaj kauze. Dhe kjo nuk ka të bëjë fare me Berishën grata apo non grata, kjo ka të bëjë me respektimin e kushtetutës. Kushtetuta në 1977 saj, që të sqarojmë opinionin publik pse po ndodh ky tension, e specifikon shumë qartë, në qoftë se është një e drejtë e pakicës, për të garantuar transparencën, bëhet 3 herë detyrueshme ushtrimi i kësaj të drejtë të pakicës për faktin se kemi një qeveri në mandatin e tretë, të një shoqërie në tranzicion postkomuniste, ku tendencat për arrogancë dhe për abuzim e pushtetin janë të studiuara, nuk është më çështje opinionesh e zotit Klosi apo e zotit Xhaferi, janë tendenca të rritura dhe kjo e drejtë jepet e detyrueshme. Është përforcuar nga një ligj për një minutë. Projekti që ka paraqitur zonja Felaj. Është përforcuar nga një vendim thotë ajo të gjykatës kushtetuese që duhet të rishkruhet ligji për gjykatat e timore. Ligji paraqit projekti e pranoni apo jo atë projekt. Mos e zhvlerëso çështjen. Jemi në detyrim kushtetues. Po. Ngritja
e komisioneve të tyrore, nuk e lë pushtetuta të hapur, që mundet apo jo. E kërkoj pakica, është e detyrueshme, thot, pra përdor fjalën, kuvendi është i detyruar ta ngrë. Po ja që s'është, pastaj një minutë ngrini. Një minutë ambaroj logjikën dhe të flasë zoti Grossi. Pastaj kemi ligjin për komisionin e morit të 2002-shit, kemi edhe 3 herë adresimin e kësaj çështje në gjykatën kushtetuese, në 2003-shin, 2007-ën dhe 2014-ën, dhe në 3 herë që gjykata kushtetuese e ka trajtuar, gjithmonë thekson që po e kërkoj pakica duhet ngrihet. Është detyrueshme thotë. Po padyshim, kjo është diskutohet që të drejtë për ngritje e komisionit të morëm e ka opozita, ose një grup deputetesh i përcaktuar në kushtetut për të ngritur në komisionet të morë, për i çështjet caktuar, nga ngritur dhe majoranca komisionet të morë, nuk është vetëm nga krahu e opozitës, dhe kjo nuk diskutohet, por se si do ngrihet komisionin, ne kemi ligj vitit 2002, ligj i votuar atëherë, se unë dhe zotë Gjaferi kemi qënë në atë parlament, për sëri nga vullneti i Partisë Socialiste, i majorancës socialiste së se kohë, për të dhënë këtë drejtë opozitës. Por nga ajo period, pra nga vitit 2002 deri sot 21 vite nga bërja e atij ligji, është parë dhe nga ato vendime të gjykatës kushtetuese është kërkuar që të përcaktohet ashtu siç duhet arsyet për çfarë duhet bërë komisioni ndihmor. Dhe për komisionin ndihmor ka një të drejtë të opozitës për të kërkuar ngritjen e komisionit ndihmor dhe një drejtë pasaj të parlamentit, pra të majorancës së opozitës bashku për të përcaktuar qëllimin dhe arsyen pse ngrihet komisioni ndihmor. Ky ka qenë diskutimi në edhe në parlament të kërkesave. Çfarë nuk shkon në përgjithësi tek ato 8 kërkesa? 8 kërkesat nuk përcaktohet sepse nuk mjafton kërkesa për të ngritur një komision hetimor. Pra duhet përcaktuar edhe arsyeja për çfarë ngrihet komisioni hetimor, për çfarë teme konkrete dhe ajo çfarë kemi kërkuar dhe ndryshimet e legjislacionit të paraqitur nga zonja Thela apo si grup parlamentar i Partisë Socialiste, pikërisht që kërkojmë. Pra komisioni hetimor përsëri janë të një detyrë dhe ngrihen dhe funksionojnë në bazë parime kushtetuese dhe rregullat përcaktuar në këtë ligj, si më poshtë. Pra parimi ndarjes dhe balancimit të kushteteve, që duhet parë në ngritje e komisionit. Parimi për një proces, po pra, projekt. Raport, progres raport i Bashkimit Evropian, ju thot qartë. Zoti Gjaferi, nuk ndër prerë. Okej. Po mos parimi për një proces të rregullt ligjor. Parimi për prezumimin e pafajësisë dhe parimi pa ashpërisë dhe respektimit të jetës individuale të individit. Këtë thot PS-ja. Pra, këto janë ato çfarë ne kërkojmë me ligjin e ri. Dhe ligji i ri po ashtu thot që komisioni hetimor kërkohet ngrihet për çështje të veçanta dhe çështje të veçanta specifikohet çfarë do thotë çështje të veçanta. Po kush e përcakton në çështje të veçanta? Po pra, qeveria që duhet të thotë sepse nuk ka një shpjegim të plotë ligjor. Prandaj bëhet. Dhe këto do ta përcaktojë qeveria. Ligjëri thotë që çështje të veçanta janë çështje që hetohen në aspektin e kontrollit të zbatimit të ligjeve, të njohjes dhe verifikimit në thellësi të një fenomeni, ngjarjeve të rinj që nxisin iniciativa dhe për propozime, amendamime apo miratime të ligjit me qëllim parandalimin e fenomeneve negative për shoqërinë dhe shtetin, si nxjerrjen e përgjegjësive institucionale. Pra, ajo që kërkohet është që çështja e veçantë mbi cilën mund ngrihet komisioni i morë, nuk mund të jetë ajo si e kërkuan deputetët e opozitës, ose ky është, le të themi, shpjegimi pse është kërkohet ndryshimi ligjor apo çfarë duhet bërë. Pra, kërkesat e tyre ishin të tilla. Ne kemi dëgjuar që kryeministri ka abuzuar me çartën e tij privat. Dhe për këto është bërë, janë bërë, se, si që tha zotë Gjaferi, komisioni i morë është shkalla e fundit e opozitës, e oponencës parlamentare. Po dhe në atërë ka letër kërkes, përgjigje me shkrim, përgjigje, interpelancë, ka pyetje përgjigje, ka sesione, ka komision special. Keni zauruar ju këto. Një sekondë, pra ta mbaroj pra tani. Po mirë, pra ti do të që njerëzit do të dëgjojnë apo do të nxjihem unë me Xhaferin? Jo, jo, absolutisht jo. Jo, totalisht kundër asaj. Nëse pret që unë nxjihem me Fredin, e di që e di dhe nuk e kam atë sinjë. Ne kemi diskutime për çështje të caktuara, po na lër të dëgjojmë se realisht mund të dëgjosh diçka më shumë dhe qytetarët mëson diçka më shumë. Pra thash që komisioni hetimor nuk mund ngrihet për pa çështje konkrete, pa një arsye, pa një indicie konkrete. Komision tjetër thon dhe për këtë pyetje e parë, pra për këtë çare ka marrë përgjigje nga kryeministri. Sa janë shpenzimet e realizuara nga qeveria për këto udhëtime? A ka një përgjigje për çfarë do të bëjë komisioni i morë? Komisioni i morë për konfliktin e interesit. Për konfliktin e interesit komisioni i morë. Për çfarë konkretisht? Si do ngrihet një çështje thon, konflikti i interesit Blendi Klosi ka abuzuar në këtë aspekt. X ka abuzuar, X qeveritar ka abuzuar në këtë aspekt. Ngrenë komisionet e morë për një çështje konkrete.
Pra, kur kërkohet që të bëhet, vetëm për zhurmë parlamentar. Pra, ka një argumentim, ka një sekund, ta mbaroj dhe këto. Por të teta komisionet, ka një argumentim që pse është realizuar votimi kundra atyre komisionet. Ai argumentim është, tani, në qofë se duham vetëm për të ngritur momentin, edhe për të, se për të flasim besoj, edhe këto më pas, se për çfarë bëhet kjo situata kështu në parlament, unë jam i gatshëm ta debatoj. Por në qofë se doni për komisionet e mërë, për të temë. Se për çfarë bëhet kjo situata në parlament? Për çfarë bëhet? E para është sepse ka një problem shumë madh me vetë drejtuesin e ish liderin e Partisë Demokratike, me procesin gjyqësor të hapur tashmë shumë pranë tij, një situatë shumë tashmë e mbarsur. Ky është gabimi që po. Dakord, pa ta marrë. Më pyetët pra, pastaj keni. Po, vazhdo. Një problem është Berisha, bën Berisha. E para është një grupim, për interesat e tij, po. Interesat e Sali Berishës me procesin ligjor. E dyti, po pse si jep një komisionet e timore që të shfryjët kërkesa Berishës? Ta mbaroj. Sepse ajo që është ngritur për disa vitesh tashmë, çështja e shpallës non grata të Sali Berishës, dhe ju e dini shumë mirë, keni qenë pjesa të grupimi që jeni distancuar nga të gjithë ata që marrin titullin non grata, nga aleatët tanë, dhe nuk besoj se keni ndryshuar nga ky qëndrim, pra qëndrimi i partnerëve dhe aleatëve tanë, është gjithmonë një pa diskutuar nga kolegët. Kjo është grupimi i parë. Grupimi i dytë, se ta tani janë mandatin e tretë dhe mendojnë të shprehen edhe për opozitën. Grupimi i dytë, ata që kanë qenë kundra foltores dhe e lanë foltore me 8 deputete, tani janë bashkangjitur foltores, për mua është kërkesa e këti grupimi, i cili kërkon duke kuptuar fare qartë, se nuk janë që s'kanë informacion, s'kanë dieni, nuk i kuptojnë gjë. Kuptojnë që Saliu po ikët, dhe duan të zonë vëndë Saliu në Partinë Demokratike. Të gjithë lëfta, nuk është për numërin një, se numërin një po ikët. Shiko, puna është kusë zënë numërin 2, numërin 3, numërin 4, kjo është grupimi. Dhe grupimi 3, pasaj që është grupimi i Partisë Demokratike zyrtare, e cila asë nuk evidentohet në këto foto, në këto njëjarë, por që është grupimi 3. Pra, sot, ka i problem ma. Do të themi në i gjënë e jashtë. Pra, unë po i themë, Zotit Klosi, dhe ja ku jemi këtu dhe ti dëshmitarë, që problemi i të drejtave të opozitës në kuvënd, që i ka garantuar kushtetuta, nuk është problem as i Sali Berishës, as i përplasje Sali Berishës me qeverinë, po është problemi i kushtetutës. Dhe këtu do jemi. Është një betejë e humbur për shumicën. E nisi Fatosnanu në 2003-in, e humbi, shkojnë gjykatë kushtetuese, e nisi Sali Berisha në 2007-un, po me këto kërkesat, kufizonte, dhe e humbi se thash, nuk është çështje individësh, nuk është çështje partijësh politike, po është problem kushtetues. Instrumenti i vetëm, dhe jashtë logjikës dhe pozicionit vështirë që ndodhet Klosi. Po ta them, vështirë. Është një betejë e humbur. E lexove progres raportin? Po. Progres raporti e specifikon të qartë. Gjatë periudhës raportuese, opozita kërkoi ngritjen e komisioneve timore, por majoranca i holli poshtë kërkesat. Pavarësisht se e drejta opozitës për të nisur komisione të tilla garantohet me kushtetues. Argumenti i majorancës në të dyja rastet ishte se është në shqyrtim një rishikim i ligjit për komisionet timore. Ligji aktual ako është në fuqi, thot progres raporti, me një fjalë, se çdo bështi me ndryshimet ligjore, kur të fusësh ligjin e ri, mos i minato këto kërkesa. E morën goditin e parë nga progres raporti, goditin e dytë e morën nga kreu spakut, i cili thot, majoranca ta zhveshi argumentin që ngritja komisioneve hetimore mund të bëj zhurmë në hetimet e prokurorisë. Ne i shofim si element ndihmues. Dhe thash edhe njëherë, jashtë Sali Berishës, jashtë opozitës, jashtë partive politike, ka tentuar Fatosnanu në 2003-in, ka tentuar Sali Berisha në 2007-ën, po tenton Edi Rama në 2023-in, e kanë të humbur, pra, sepse kushtetuta nuk lë hapësirë, e jep detyrim kushtetus. Dhe këtu kemi për të qenë se çdo ndodhi me komisionin hetimor. Thjesht po futen në një rrugë pa krye, që po i japin kosto të vendit. Po kush është kosto të vendit? Janë të mbërthyer, pse të duket normal ti mos funksionimi i parlamentit. Qofse të duket normal vazhdo. Qofse të duket normal, të kthehemi ende në argumentin. Qofse më lejohet të shpres në opinion. Në analizë fundit çdo gjë votohet, ju nuk thoni asgjë, nuk shprehni qendrimet tuaja. Nuk tham ne asgjë, po para një javë than gjithë mediat ndërkombëtare. Para një muaj foli progres raporti. Edhe njëherë. Pra normalisht nuk po respektohet në një vend që nuk respektohet kushtetuta. Në një vend ku progres raporti i 2023-it planifikon qartë
që mbi kthyrja parlamentare është e kufizuar. Po, zoti Glosa. Pra, në 2002-shin thash vullneti i majorancës së kohë miratoi ligjin, e realizoi ligjin e komisioneve hetimore. Dhe në 2003-shin? Dhe përsëri në 2003-shin u ngrit komisioni hetimore. Edhe në 2007-ën, edhe NATO u detyrua atëherë, se më kujtohet mirë. Shqipëria nga studimi që është bërë tashmë në kuadrët përgatitjes për projekt ligjit 3, ka ngritur më shumë komisionet e morë se çdo parlament tjetër i voteve. Nuk është garë, kjo janë problemet që ka kriju maturanca. Sepse kjo është gjëja që fakt mendojmë ne. Se kjo është Shqipëria që drejton ju. Komisionet duket sikur komisionet do të zgjidhin problemet. Ndërkohë që zoti Xhaferi natyrisht bën politikë në ditë, s'kam asnjë. Jo, mund flas për kushtetutën, nuk flas për politikë, për politikë po flisni ju. Padyshim, në rast se do të ketë një përgatitje më të mirë të kolegëve të opozitës, duke paraqitur një kërkesa specifike për çështje specifike, komisioni ndihmor do të ngrenë edhe pa u bërë ligjëri, kjo nuk diskutohet. Ja të rikthemi aty. Pra, tha duke gjetur që keni kërkuar informacion për le të po themi për çarterin që përdor kryeministri, informacioni që kanë marrë. Gjykata kushtetuese kërkoni do gjykata kushtetuese në interpretimet e veta. Po. Thotë qartë pra, që ngritja e komisionit në tre rastet është e detyrueshme. Objekti hetimit mund të negociohet. Po, pra, jo, jo. Po këta edhe këtu në Komision të Ligjeve i kanë mbyllur të gjitha hapësirat. Thjesht komisionet hetimore janë halka e fundit. Po, pra. E ekzekutimit të vizionit të kryeministrit për të pasur një marrëdhënie të kufizuar me parlamentin. E ka shprehur ai vullnetin e tij. Vazhduan mos prezenca e drejtuesve të qeverisë, ministri brendshëm, ish ministri brendshëm që s'ka ardhur në komision të sigurisë, ish ministra e jashtëm që s'ka ardhur në komision të sigurisë, çështjet që unë kisha ngritur në komisionin në Këshillin e Integrimit Evropian. Të gjitha këto janë çështje të ngritura. Komisionet hetimore janë halka e fundit. Zotë Xhaferi, që ta kalojmë këtë pjesën e të drejtës së opozitës. Padyshim, edhe sot, nëse ju mblidheni dhe përgatiteni për një çështje konkrete, keni një gjë që doni ta hetoni, padyshim ne para para pak muajsh ta mbaroj, pra para pak muajsh. Nuk është konkrete. Komisioni për investimin strategjik që ka kundërshtime më sa. Çi ka gabuar 800 metra katror tok. Po zoti Xhaferi, po. Ka më konkrete se kjo? Nuk ka, jo, nuk është gjë që është sekrete, nuk është bërë një gjë që ne e kemi vërë fshetas. Ajo çfarë është bërë durrës është një objekt realist strategjik dhe tisi deputetin durrës. Në fund çëm ligjor. Dakor, po dakor. Ka dalë kryetari i Komisionit të Parlamentit Evropian që do të respektojë njerëzit. Po ta them si deputeti durrës të kundërshtim? Thuaj që ta durrës i je kundra. Po ju thoni, ju thoni çdo, si? Del si deputeti durrësit, thuaj qytetarëve, ditë parlamentit. Jo, unë jam kundra korrupsionit që po bëhet në portën e durrësit. Nuk jam kundra korrupsionit. Jam kundra korrupsionit strategjik. Po jo, jo, dakor, pra. Pra nuk është investim strategjik, është korrupcion strategjik. Pra utoroqe, dil të thua që jo, jo, utoroqe fare. Utoroqe, pra utoroqe. Dil të që tarë jam kundra ngritjes së portës durrësit. Jo më zotri, se nuk ke ngritur komision e ligjin për një çështje. Ke thuar, hajde ngrej komisionin. Se jeni në kundërshtim me ligjin, se ngrite zyrën e shitjes në kundërshtim me ligjin. Doli e kam parë gjithë popull i durrës aty, doli zyra shitjes. Po, dil të thua që ta ndurzi. Se ishin 800 metra katror pro publike. Unë Fred Xhaferi, nuk e di çfarë. Unë kam bërë interpelancë me ministrin Pamuku për këtë punë. Kam qenë i parë që kam ngritur zyrën edhe për këtë çështje. Po shumë mirë. Shumë mirë që ju keni ngritur. Ato 8 fakte që kam paraqitur unë tetohen. Pra edhe një herë, juve mendoni që ke ka çështje për tu hetuar. Dhe çështja padyshim tetohet. Por që të dalësh thua jam kundër portit, dur se dile thua, më thua. Mor po, mos e çom mua be, po, unë kuptoj që jam pozitiv vështirë. Po jo, nuk jam fare, disa i qetë. Unë jam, ja po ta them. Nëse jam për ta mbaroj këtu, o Fredi, të lutem. Pra nëse ti edhe 2-3 njerëz aty që kanë një lloj memorie administrative, edhe din të shkruajnë dy letra, do të shkruajnë të letrat korrekte, padyshim komisioni do ngrihet. Si ngrihet komisioni në senator? Po çka ka korrekte se kjo? Por ju thoni komisioni juaj është konkrete? O zoti Xhaferi, ju thoni komision për investitor strategjik. Pra, jo, jo, është tjetër ai. Po për portën e Durrësit, pse s'është ngrihet? Komision për investitor strategjik. Ne po kemi pra, o Fredi, o zoti Xhaferi. Po i ngrëm pesë. Të lutem, pra, të lutem. Ta flasim pak me njëri tjetrin. Edhe me njëri tjetër, edhe me Babaramo, edhe me njerëz të tjerë. Do ne flasim si duash, pra, pozita jote e vështirë nuk është. Fare më nuk jam fare, e kupton se ta them edhe këtë pse jam fare në pozicion të vështirë. Sepse kërkesa juaj për një komision për gjithë investitorët strategjik, jo, jo, pra është të hajde tani të marrim gjithë njerëzit me radhë. Konkrete. Bëje konkrete, ngreje konkrete, ngreje gjën konkrete. Rrjedhja e të dhënave të timit është konkrete. Jo fare. Pra ngreje çështjen konkrete dhe kur e ngreje kemi çështje timsit tjetër histori absurde e realitetit shqiptar. Kemi dëgjuar ne se kanë rrjedhur të dhënat e timsit. Po çdo thotë kjo, kemi dëgjuar në Deltin televizor
pastaj deli dhe tjetër pra televizor, dhe pastaj deli dhe me një kemi thonë në televizor, kemi një fakt konkret dhe këtë kërkon ligjëri të përcaktoj se për çfarë. Dhe unë nuk po them që nuk do ngrihen komisioni, ngrihet për incineratorët. Kishit i çështje, e pa një temë. E pa se si shkoi çështja? Si shkoi çështja? Çështja e fatit. Jo, e pa ju, se si shkoi çështja. Në atë folën të gjithë, pa një sqarim të opinionit publik. Akoma nuk ka rënë temperatura incineratorëve. Incineratorët vazhdojnë të kenë temperaturën e tyre sepse po nuk doli asgjë nga ekipi. Ato që ato për cilët duhet ngritët komisionet, të gjitha nuk kishin ashtu si ju mendon. Hetimet vazhdojnë, çështjet vazhdojnë, pra, ky është problemi. Edhe për projektin që kanë përgatitur, jo se Zotë Fernand Gjaferi, doli birni. Dhe për atëm, shumë birni, dakord, pra. Tha, projektligji kufizon të drejtat e opozitës, nuk e thot Fernandi. Pra duan të vrasin transparencën, të bëjmë komisionet i morë që garanton transparencën në dyrët mbyllura. Do garantojmë transparencën në dyrët mbyllura. Jo, me farë. Janë kësyrë dhe në qesharat. Jo, pra doli një media, thua, prestigjoze, lërësuar, edhe me gjitha media është këshu. Jo, me jo, jo, me ka shumë Progres Raporti, ka thonë media, dhe të gjitha këto i thonë, sepse lexojnë kushtetutën. Paniku ju bën mos lexojnë kushtetutën. Që çfarë bëjmë opozitarët? Lëm ju çalmoni kushtetutën. Bëni detyrën opozitarit. Të lëm çalmoni kushtetutën. Të bëj detyrën opozitarit, kjo është qendrosh aty. Ose ndryshe tikim gjithë shtëpi. E ju lëm ju të vjellni. Hajde aty para. Detyrën opozitarit. Jo, me jo. Ju lëm ju të bëni shtetin cop. Jo, pra, këtë që bëni ju, këtë që bëni shtetin cop. Kjo që bëhet me diskutimin e buxhetit. Kjo që bëhet me diskutimet sot të rë. Po pa diskutim. Kjo është drejtë, jeni të mbërthyer. Jo, është mos bësh detyrën opozitarit. Kjo është. Komisionet hetimore do ngrihen. Nuk keni shtetin. Po do ngrihen. Shkruajeni siç duhet. Sepse nuk e kërkon, ne kërkon kushtetutën. Mos shkruajeni siç duhet dhe do ngrihen. Jo, nuk mund të tojmë ne, nuk mund të tojmë ne kufit të përcaktuar. Jo, jo, nuk e tojmë ne kufit. Kështu thonte edhe Fatos Lamë në 2003-in. Kështu thonte edhe Sali Berisha në 2007-ën. Po ngritën jo si donin ata. Po ngrihim komisionet, ngrihim. Po shkruajmë, shkruajmë. Si të do kushtetuta. Po pra si që do kushtetuta, si që do ligji. Po jo si që do një ju. Pra në përdem, kjo qështje është tani. Ne duam si e kërkom Progres Raporti. Sot. Ne duam si e kërkom institucionet e pavarura. Sot ju mendoni se bëni opozit. Edhe e bëni varet u skama si që të kejnë. Këshu mendoni ju. Ishalaj. Pse ju mendoni se qeverisni? Dakor, pra, vetëm skandali keni 3 vjet që administroni. Qofse mendoni, dakord, shumë mirë që jeni dakord që nuk qeverisni. Si vlerësohet kjo punë, nuk e gjejmë dot ne të dy. E di shumë mirë. Prandaj ju referova si Progres Raportit. Kjo punë është vota e qytetarëve. Çfarë ju konturoni? Si vlerësohet kjo punë? Një sekond. Oh, Babaram, një sekond. Po. Si e vlerësohet kjo punë? Si jemi në dy as Babaram. Ne jam me opinionin tonë. Progres Raportit. Si qeverisim ne e vlerësojnë qytetarët? Dhe si e vlerësojnë qytetarët në Durrës, në Shkodër, në Tropoj, në Tiranë, në Saranë, në Vlorë? E treguam vetëm para 3 muajsh. Para 2 vjetësh do të humbje më të madhe se para 4 vjetësh. E ka treguar dhe dosja 184 dhe 339. Po, mbaj dosje 184 vazhdoj. E tregoj dhe Progres Raporti. Po, pra, po. Që ngriti 3 qështje përësore dhe për zjedhe fundit. Ato janë indikator. Ke përdorur për shtetin, ke bërë presion. Ato janë indikator. Të treja. Por ama, se si dali qytetar. Po, po. Aty i ke rezultat. Në institucion në elementin e bjerës votës. Dhe për një vit do shkojmë prapë të qytetarët. Qofse kjo është përgatitja që po bëni për të qytetarët. Do e shohim si do shkojmë të qytetarët. Ti personalisht e di shumë mirë se nuk e thua dot. Por e di shumë mirë që kjo nuk është rruga. Qytetarët duan të dëgjojnë se çfarë opinioni keni ju. Çfarë do bëni me portën e Durrës? Kush është rruga? Ku vini në pushtet? Ky lëm ju të vjellni votat. Çfarë do bëni me portën e Durrës? Kush është rruga? Heshtim kryer opozionin në pushtetin. Kush është rruga? Heshtim kur kemi një qeveri që del aty përballë një qeveri në mbrapa ekurave. E kuptoni kush është degraduar Shqipëria? Kush është rruga? Heshtim kur një organ i them sot kryeministri i përfshirë me Gonigal. Kush është rruga? Heshtim kur Shqipëria e lidhur me kriminal organizuar po shkarkon dhe presidentin e Ekuadorit. Kjo është heshtje. Kjo është rruga. Kjo është heshtje babti Xhaferi. Kjo është heshtje. Këtu nuk po flisni. Këtu po ndizni fishekzar që sot dje ndezën dje vetë stadion. Tu jemi në të drejtën tonë. Pra, nuk keni shpëtim. Bëni, do t'i ngrini komisionet e timore. Po dakord, me komisionet e timore, jo se bërtet ti. Jo më, bërtet kushtetuta. Do ngrien në momentin që ju dhe shkruani si shduhet. Në momentin që ju dhe shkruani si shduhet, do ngrien komisionet. Kjo nuk është do ngrien, po të ngrien i komisionet. Janë ngritur në këtë vend komisione pa fund. Të shkruan si duhet nuk do të thotë që përgatitin kërkesat e zyrave të Tiranës. Komisione. Janë ngritur i bënë të lutim bashkë këto. Janë ngritur me 10 komisione. Ka vdekur ajo histori dhe duhet ta kuptoj dhe e tjerë. Nëse arritja juaj është që do arrini edhe keni sukses po të arrini të ngritni komision. Arritja jo, arritja jo nuk i çuam gjërat në vend. Ja u thonë lulzim bashkë aty ku e ka vendin. Te Tirana tash s'ka më ti bëni gjërat si do qeveria.
Po dakord, më dakord. Dakord, dakord, dakord. Shkrueni siç duhet një kërkesë për ngritje komision. Do shkruaj. Edhe keni shumë shpejt. Dhe kam për të ngritur siç do opozita. Do keni shumë shpejt. Tu ke për të qenë. Po dakord, me siç do. Ose ndryshe, po pa dyshim po them siç do opozita, po bëjeni përputhje me ligjin dhe kushtetutën. Dhe pse nuk e bëni? Ne do arrini shumë shpejt rezultatin. Çfarë të bësh për portën e Durrësit? Si ta shkruash? Si do ra? Po shkruaj pra, shkruaj. Jo më jo. Ç'është e kërkuar? Mirë sot për investitorët strategjikë janë shumë. Por portën e Durrësit. Po çfarë mendon më? Ajo ç'është më konkrete se ajo s'ka? Jan 800.000 metra katror, 800.000 metra katror që janë dhënë me një marrëveshje, që shkon në kundërshtim me sahan, që thotë do japim port, që thotë do japim port turistik, do zhvillojm turizmin, po në planin e zhvillimit Durrësit të 2021-shit, zona është planifikuar 93% investime private dhe 7% infrastrukturë turistike. Pra është një aferë që opozita mendon se ka elementë korrupte. Po ku është afera? Ta hetojmë do të dalim, do urrasim. Jo, po duhet të kesh arsye. Hetohet kjo. Se ku është afera? Ku është? Ku është? Ku është? E tha dhe Edi Rama para disa ditësh. Jo, thoni. Kur ishte në konferencë për bashkë për shtyp me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, ku është afera? I trembur tha, afrojmë Porto Romane në tha port për NATO-n. Po, po, po. Kur Christopher Cavoli, që është numri 1. Ku është afera? Mos e ka trauma vetën. Ka thënë porti Durrësit është strategjik për Aleancën. Po, po, po. E gabroi Porti Durrësit, strategjik për Aleancën, u hoq nga Aleanca sepse është strategjik për korrupsion. Aleanca do bëj portin e ri në Porto Romano, ti e di shumë mirë. Jo, jo, Aleanca ka marrë pa Shalimanin. Mos hyjte problemet e sigurisë, Klosi, se nuk i njeh. Po mirë, unë si njoh, ti si di fare. Unë si njoh se nuk kam studiuar në Amerikë aq mirë sa janë pak në Shqipëri. Atë kur ke studiuar në Shqipëri, ti si unë. Po shumë mirë, pra, shumë mirë, dakord. Në Shqipëri janë pak. Dakord, pra, shumë mirë. Nuk po them gjë fare. E vlerësoj kapacitetin tuaj në këtë fushë padyshim. Por po ju them, thjesht, kush është afera që do të ndonin por në Durrësit? Porti i Durrësit me vendim qeveritar. Me vendim. Po vendimi qeveritar. Një sekond më ta mbaroj tani. Po jam kundërshtim me ligjin, mos zori, çfarë mbarosh? Dakor, po dakor. Po ta mbaroj. Po. Me vendim qeveritar, me ligj parlamentar, me përkraje popullore ndurse, kishit të tetë, Durrësi votoi për atë port. Është një nga gjojelet e fushatës elektorale të Partisë Socialiste. Kush votoi? Votojmë dhe në 2021-shin dhe 2023-shin prapë për bashkinë e Durrësit. Për të bërë ai port, qytetarët e duan. Ju thoni ka një aferë, gjeni aferë. Mos thonë, a ngrim komision se mos gjejmë ndonjë aferë. Kush është afera? Shiko, është dhënë ajo tokë me 1 euro. Ja them zotris kush afera. Me nuk është dhënë me 1 euro. Jam 800.000 metra katror tokë. Është një aksioner, me një ligj të 2 dhjetorit të 2020-s. Po. Është lidhur një marrëveshje me Emiratet e Bashkuara Arabe. Po. Që thot marrëveshja? I jepet pa konkurim. Po, porti i Durrësit Emiratet. Kjo është bërë një ligj. Ky legjislacion, ky legjislacion që thon këta, po, vjen në kundërshtim me një ligj tjetër, që është marrëveshja stabilizimi ose asocimit, po, e cila në një nga anënet e saj thon qartë që ose po, ndoshta nëse kanë hequr dorë nga integrimi në Europë, kanë zgjedhur trajektore tjetër, le të thon, marrëveshja stabilizimi ose asocimit, marrëveshja stabilizimi ose asocimit, dhe kreu i komisionit jashtëm të Parlamentit Evropian, thotë që ti ke pse ti thyen më thën? Për pse thyen më thën keni komision të marr? Po thuaj më, do hetojmë pse u thyen më thën aja? Do hetojmë komplet aferën e portit Durrësit. Si po si do hetojmë për çfarë? Për çfarë? Do hetojmë faktin që pa pasur asnjë kuadër ligjor, ngriten gjysh. I përzure administratën e portit Durrësit e çove në Porto Romane dhe aty ngriten gzirin e shitjeve. Pa filluar asgjë. Po më a jeni tani do ngrem aferën e kush është afera? Çfarë afer është? Ne kemi bërë me ligjet. E gjithë për ditë për ditë. Është në bazament të lëkundës ligjor. Unë kam dhënë ligjit që ke ngritur ti është në kundërshtim me Mosan. Po mi më dakord. Ligjit që ke ngritur ti është në kundërshtim me planin zhvillues Durrësit. Dakord. Jo, ti ke gënjur ti ke gënjur që po thua për zhvillim turizmi, sepse në planin e zhvillimit Durrësit aty pra shikohen struktura private. Jo, jo, fare. Ke, aty e keme ligj, e keme vendime qeveritare, çdo gjë. Sipas politikës tip tu ska asnjë gjë për të hetuar. Tu ska, jo, nuk ka asgjë çështje. Qoftë çështja e dimor, prishur ligji më thas, dile dhe thua. Zoti Klasi, në fakt duhet të ketë një zgjidhje, apo ju intereson kjo situatë juve? Doon që të jetë kaos aty ty dhe mjegu dashimi mos mëdhenj. Për ne si mazhorant, dhe për këto mazhorant. Sepse ju keni votat për ta zgjidhur, nga... për ta kaluar këtë impas. Po më po çfarë ti kaloj? Ma thuaj po si ta të kaloj? Ma thuaj. Këta thonë do ngrejmë një komision të timor për një çështje që s'ka çështje. Nuk ka çështje. Hajde ta ngrejmë se mos gjeni. Deri kryetarin e grupit parlamentar po i përcaktoni. Po si deri dhe bash kryetarin e komisionit të timor ta shkruan. Komisioni e timor në kushtetut. Jo, jo. Është instrumenti pakicës.
për të garantuar transparencën. Po. Dhe prandaj kushtetuta ka bërë kufizimin është i detyrueshëm ngritja e Komisionit Hetimor. Kam bërë një projekt ligj tani që thonë që Komisionet Hetimore duhet i bëjë me dyre të mbyllura dhe aty dalin komplet lakuriq. Se duan që transparenca të garantohet me dyre të mbyllura. E kuptoni çfarë mega kontradikt kanë brenda vetes nga paniku? Tani zoti Xhaferi. Ja saj që mund të dalin nga Komisionet Hetimore? Mos Koncensionet shëndetësi, ka më konkrete se koncensionet shëndetësi. Po, e kuptoni që është e vetmja qeveri që ja mori frymën spakut. Po, pra, po. Jo, por raskapitet spakut. Por asnjë shqetësim as për këtë. Dini thoni për këtë çështje të shëndetësisë që nuk po hetohet, ne duam ngrem komision. Koncensionet. Hajde ngrem komision për të gjithë. Po pse do themi ne si doni ju? Për instrument joni më zotri. Po prandaj për komisionet timor. Po thonë edhe Sali Berisha në 2007 do utoroj. Këtë thonë edhe Patos Nano në 2003 do utoroj. Dhe këtë thonë edhe Rama në 2023 dhe do të rriqet. Ktu ke për të qenë. Ngreje sot ti komisioni timor për thyrjen e ligjit Mësas dhe në mos të premtoje publikisht që do ta firmosh. Thyrja e ligjit Mësas është një nga hallkat. Po mi pra ngreje me gafer afërs. Dhe çi si thon kur un them që projekti Porti Durrësit është në bazament të lëkundshëm ligjor, ta thon nuk je thoni që drama do të rritet nuk je për zhvillimin e Durrësit. Sali Berisha në 2007 në fund në 2003 për zhvillimin e Durrësit. Por nuk jeni kaq i sigurt se do të rritet, pse jeni kaq i sigurt se do të rritet drama. Pse jeni kaq i sigurt që do të rritet drama? Do të rritet sepse është kushtetuta më vlas, se ka betejën me ne, ka me kushtetutën. 100% i sigurt. Nuk e ka betejën me ne, ka me kushtetutën. Pse se bëni? Pse se çonin kushtetuesa? Pse se mblidheni 35 firma çojnë kushtetuesa? Çojnë me kushtetuesa të marrim gjendrimin e gjykatës kushtetuese. Çojeni atje. Lecojeni, lecojeni me gjithë lecojeni jetën parlamentare. Do jemi. Pra po ju them këtë. Do të ngrini, nuk shpëtoni. Sa po kaluan buxhetin. Nuk shpëtoni dot, jeni kapur. Kalojmë, po çemi kapur. Mund ta them do ngrem, mund ta them vetë do firmosun bashkë me ty. Bëhet siç duhet. Ka filluar tërheqja. Thyrja mos. Ka filluar tërheqja se e din që nuk e dalin. Është tërheqje strategjike. Njësoj siç u thye Berisha në 2007 dhe siç u thye Rama në 2003. Zoti Xhaferi. Do thyen se dha ata e kuptuan që se kanë me opozitën përkatëse, kanë me kushtetutën. Por ju keni një lloj tërheqje se deri para një jave artikulonit grevurie do bllokojnë parlamentin aty. Po greva është e vështirë, nuk është kollaj greva. Është e vështirë greva. Ti e ke provuar? Kjo si e di se e kanë provuar në 2000. Kanë provuar, është e vështirë. Është e vështirë greva, do po merë dhe ju nga greva nuk fituat gjë, vetëm një dark në te krokodili. Ne nga greva fituam shumë, ne nga greva fituam shumë. Është një nga veprat më të ndaje që kemi bërë në opozitë. Zoti Rama, Zoti Rama, në një nga këto, Zoti Rama në një nga këto intervistat e veta tha ishte budalluku Rallës. Një vepër politike. Para 2 javësh, 3 javësh, Zoti Rama e shvlerësoj. Do ketë, do jetë tani janë kontradikt, numri 1 me numrin 2. Më të fortë bie dakord me Zotin Rama para 3-4 javësh në një nga këto podcastet e veta tha që ishte çmenduria Rallës me atë këngëtarën Elca Lilën. Po, po, ishte e kishte shtuar dhe tha, po, ishte çmenduria Rallës. Po, tani, mos se... Po, tani, Klosi... Pra po them që kaloi mund të hysh kontradikt me shefin. Kaloi buxhetin. Pra them prap, greva e Uris ka qenë një nga veprat më të mëdha të Rama e hodhi poshtë, Rama tha budalliku Rallës. Një nga veprat monumentale, po nuk... Tani ti thua ça duash, un po them. Un po them, ta them. Thuaj çfarë si e tha dhe kur e tha. Në podcastin që kishte me Elca Lilën, e tha. Me Elca Lilën dhe nuk kishte kështu si e thoni ju. Ishte një nga gjë edhe do dalin siç e thash unë. Shpërthimet e opozitës së asaj kohe dhe një nga veprimet që do shumë vullneta, do vullneta bëshët, po do bindje ta bëshët. Ju s'keni bindje prandaj. Do të kemi të pyetja. Po ky vullnet mungon tek ju donse u artikulua. Nuk do ket nevojë fare për grevurie vëlla se ka për grevën kushtetuta. Do greva do. Nuk e nuk është zero, do zero. Shiko, filloi progres raporti ja ku babaramon, se un jam në kontakte. Do ta besosh. Ja këtu ke për të qenë. Mbas progres raporti do filloj të flasi trupi diplomatik. Është një betejë që nuk është 60 për ne dhe 40 për këta. Ja ça kontakte shkemi? Një minutë. Nuk është problem politikan jemi. Nuk është problemi 60 për ne dhe 40 për ne. Për ta, nuk është 70 për ne dhe 30 për këta. Është 100 me 0. Dhe nuk është në ato raste që Edi Rama me makinacionet e veta, duke bërë marrëveshje me Melonin apo duke shitë gjë tjetër andi, mund ta kthej. Nuk kthehet dot se është 100 me 0. Ktu ke përqend. Po, Fredi, nuk ka asnjë tendencë për këtë. Ka vetëm kthimin e legjislacionit në paniku i komisioneve. Kush është paniku? Po çfarë paniku kemo? Un po ta them, ne kam thën parlament, po e them edhe këtu. Ne po të gjithë ne. Sikush është paniku. Duhet lutemi. Ka një qeveri që e ka aty që e mbledh për ditë dhe një qeveri e ka në spakën e mbrapa ekurave. Ka panik më të madh se kaq. Dakor, mos e bëjmë sikush zihen në dytë ne kemi provuar. Kur e shikon në darkë në shtëpi emisionin, e kupton që është gjynaf se nuk kuptojmë asgjë. Si kur e shef ritransmetim. Edhe njerëzit nuk na ndjekin, më të them tek për këtë ditë. Po thuaj çfarë të duash, po jeni në pozitë vështirë, nuk thua dot atë që duhet. Dakor, në pozitat e mia të vështira.
Kam fituar 9 nga 10. Duhet respektuar, gjithmonë pozita vështirë respektohet, vazhdo të fol. Jam në pozitë shumë vështirë. Kam fituar 8 nga 9 zgjedhjet e fundit. Bashkë me 339 me vete. Bashkë me 339 dhe me të tjerë që janë mbrapa ekurave. Dhe me ata të tjerë që janë bashkë mbrapa. I ke fituar. Po, okay. Pra. Po. Dhe do fitojmë prapë në 2025. Do fitoni. Qose kjo është pozita e vështirë. Do fitoni majorancën në SPAK. Po, pra, do fitojmë majorancën. Pra do ketë më shumë në SPAK se sa në. Dakord, pra, qose po mirë, ne jemi në. Do keni më shumë brenda se jashtë. Ne jemi në pozitë të vështirë se po fitojmë. Ju jeni në pozitë shëndosh se po humbisni. Fitoria më e madhe juaja ka qenë që blet liderin e opozitës. Po, këtë e keni fituar. Dakord, po. Dakord. Po, e jo është të 2017, duke i dhënë një drejtor doganash, një drejtor legalizimish, një drejtor ipotekash dhe bravo ju qoftë. Dhe kjo është përgjithësia shumë e madhe e Sale Berishës, pra, që nuk duhet pretendoj të jetë lider i opozitës. Dakord, dakord. Sa i e mori e mbajti dhe e mbajti. Dakord, dakord. Pra, sot juve kishim një lider që e blem, ne sot s'keni as lider. Pra, po jo them, ne jemi në pozitë vështirë se fitojmë. Ne jemi pozitë vështirë se do fitojmë, dhe është qartë që do fitojmë 2025. Dhe shofim, prit, prit. Juve jeni në opozitë fort, se nuk dini kë keni lider. Prit, prit, kanë levizur shumë juve, gjera. Po kanë levizur, dakor, prit tani ti, mërgatën e qyqeve. Prit mërgatën e qyqeve, prit të zbrezin nga Amerikanë. Kanë levizur, sepse ne nuk po shikojmë ndonjë njeri. Nuk e kanë të blerë opozitën, dhe është gjë shumë e madhe. Ti mendon se është gjë e vogël midis kapjes liderit opozitës dhe mos kapjes liderit opozitës? Para 3 vjetësh, para 3 vjetësh 60 deputet. Sot jeni 3 grupe nga X deputetë, sa se dini se jeni. Jeni 4 grupe, fakt. 1, 2, 3, 4 grupe. Aty jemi, do shofësh. Dakord, kur të bëheni gati për të garuar me ne, ajde na tregoni pozitat e vështira. Kjo është ku do jemi? Për garën. Tani, për demokracinë parlamentare. Tash, kaluam buxhetit. Është një nga edhe jo tjeti shumë mirë. Kur jemi në qeveri, një nga ditë e vështira është parlamenti. Pasi aty opozita, ka të drejtën të flasit, bëj amendamente, diskutohet, ngrej pushecime. Edhe fakt fundit të nxjerri propozimet e saj si bëhet. E humbët të shans. E humbët. Bët 3-4 flaka dam, ne e bëm debatin ton, ne e bëm komisionet tona online. Kjo është problem sekundar për para vrasjes të drejtës opozite për të jetuar majorancën. Mbas ca kohë, instrumenti më kryesor që ka opozita është jetimi. Do vazhdojnë të bëni këto sot që. Do vi ligji për komisionet parlamentare. Do e kaloni duke djegur flakadan, ne do kaloni duke djegur flakadan, po ju unë po ju them, duke djegur flakadan ne, duke mos djegur flakadan, ju nuk shpëtoni nga ngritja komisioneve ndimore. Komisionet ndimore do t'i ngrini. Po Fredi, dakor, do i ngrimë, nuk më thonë do t'i ngrini. Ka një shprehje. Po ç'është kjo, do t'i ngrini me popullitet. Unë do t'i bëni, ka një shprehje anë nga jugu, do t'i bëni si Çeço. Po pra po, po, po do t'i bëjmë, do t'i bëjmë. Po dhe do të shkruani si Çeço se si duhet shkruar. Shkruajeni thjesht gjë. Ke për ta parë çfarë do shkruaj ne, çfarë do bëni ju? Po dakor, dakor. Jemi shkapur. Tu do jemi. Është progres raporti. Do fillojnë të flasin aktor të tjerë të huaj. Dakor, dakor. Prisni. E pe komentin e Birnit. E pe kom jo komenti Ferdinand Xhaferit. Tani Fredi, ne do dy se kemi jetuar. Ne mendohet përgatisin. Ne se kemi jetuar. Të drejtat e opozitës. Oh Fredi, ne do dy se kemi jetuar, por e kemi dëgjuar, e kemi lexuar, e kemi parë nëpër filma. Ju prisni tani Radio Londrën, që do thot, kur do zbarkojnë nga deri nga toka. Po s'punove vetë. Kush i bjetë të flaka nuri handani, që kemë klosi ma anglo-amerikanës? Ju nuk punoni, ma, ju nuk punoni. Qa ke që thua ju prisni, me i fjallë ju thoni që ata gënyuen? Dëgjojni ju, pra. Kush është retorika ju, se s'pot kuptoj? Prisni tani, ti tani jeni fut, jeni fut në... Skandali me Goni Gali ju ka bërë që të bëjnë nga antiperëndimor. Frika me... Po si mund thoni ju prisni? Baba imi shkretin drojet duke të gjuar zërin Amerikës. Po shumë mirë bërë. Po kjo mua ma ka shtuar respektin për Amerikën, sa aty ishte zgjidhja. Kurse ju thoni që ata i gënyen. Se bëjnë me Sali Berishën. Ti ke qënë nga të parët që dhe me Sali Berishën s'kemi. Nuk jam me Sali Berishën, jam opozitën. Unë kam thëmë, them dhe do të themë, Sali Berisha të bëjë një apë mrapa. Jeni futur, jeni futur, jeni futur në një qërësokak, prisit komisionet e morë ngrini, do na tregoj për shteti si dilet nga qërësokaku. Dakord, dakord, komisionet e morë do t'i ngrini. Meroni me stakun, opozita do e gjejë vetë vetën. Pra, opozita, nuk kemi fare punë me opozitën. Meroni me spakun se ja morët frymën të shkretit. Nuk kemi asë një punë me opozitën. Ne merim me problemet tona. Problemet tona janë halët e qytetarëve. Dhe unë mendoj që forti i Durrësit. Çka ke bërë këto 3 vite për halët e qytetarëve? Po ta them, pra ta them. Si i ke zgjidhur? Ta them, ta them. Me skandalin e kamerave të ministrisë brendshme? Po, dakord. Që ishte krimi që gjimonte policinë? Me skandalin e ministrisë bujqësisë me fonde që i bllokoi Bashkimi Evropian? Me skandalin e ministrisë shëndetësisë me inserator me koncesionet e shëndetësisë? Me skandalin e
e Ministrisë Ekonomisë me incineratorët. Çfarë ke zgjidhur ti? Ju çdo vepër shikoni skandal. Kush janë veprat më të shoqë? Dërkohë që porti i Durrësit është një zgjidhje e madhe, jo vetëm për deri tani vetëm aferën kemi parë, investim skemi. Ka 3 vjet çka ke parë ti te porti i Durrësit? Zoti Xhaferi, besoj ju vini për ditë nga Durrësi, jeni parë që investimi ka filluar. Faza parë investimit ka filluar. Çka ka 3 vjet? Dakor, pra. Çka ka filluar? Projekti është një projekt i madh. Ajo që ka filluar është vetëm dhënia tokës. Dakor, po, pra, ka 800.000 metra katror tokë në bashkë të vendit, po, me 2.000 euro metri katror, po, është dhënë. Po. Në kundërshtim me legjislacionin e Bashkimit Evropian. Lëre këtë. Në kundërshtim me interesin strategjik të NATO-s, që e përcakton të portin e Durrësit me interesa strategjike. Portin romani që afroni ju, ja tha i Stoltenbergu, po Stoltenbergu nuk i ktheu përgjigje këtë portin romani. Një tokë e lën pa asnjë lloj shfrytëzimi në 30 vite. Kishte master plan porti i Durrësit? Kishte master plan. Dhe ka marrë investime dhe kredi nga banka botërore, nga të gjitha institucionet europiane. Po ta them ashtu me të vërtetë, me që do të vërtetë ti vërtetë vërtet. Një tokë e lën dier në qytetin e Durrësit. Me Bashkimin Evropian. Në vendin më të mirë dhe më të mundshëm për të zhvilluar turizmin. Po terminali Draghetëve që është më i mirë se i parit i Italisë. Është dhënë bazë të legjislacionit për katës. Në kundërshtim me sa parlamentit. Hetohet, kur e keni në rregull, çse e toni? Kur është komplet rregull, çka keni ju? Ne të diskreditohet opozita. Jo vetëm me 1 euro siç e keni pasur ligjin. Ne të diskreditohet opozita. Por duke qenë shteti shqiptar pronar, bashkëpronar në atë investim. Investimi i cili ka filluar, i cili ndryshon. Zotrin, ju falenderoj të dyve se kemi kaluar minutazhin e pjesës së parë të këtij emisioni. Po mbaroj një fjalë të fundit. Pra, unë mendoj që në këto vite si kemi shërbyer qytetarët e Durrësit, po them, atë që kemi bërë me portën e Durrësit, në momentin kur ai port do mbaroj, deri tani vetëm do bësh portë më i madh turistik në Ballkan dhe në Mesdhe. Dhe kur të ketë atë zhvillim që ju jeni shumë ide. Kjo është pjesa e parë e këtij emisioni. Pas një hapësire fare të shkurtër publicitare, do jemi me profesor Pascal Milon, do të flasim për rishkrimin e historisë, temën e debatit më të fundit politik. Publicitet. Vazhdojmë me këtë pjesë të dytë të emisionit me profesor Pascal Milon, cili ka qenë për 5 vjet me radhë ministri i jashtëm, shefi diplomacisë shqiptare dhe shumë vite për disa mandate resh deputet dhe aktualisht është profesor pranë Universitetit Mesdhetar të Tiranës, me cilin kemi për diskutuar një projekt shumë të debatuar, të rikthyer sërish në qendër të debatit publik, atë të Akademisë së Shkencave për rishkrimin e historisë. Një projekt që nisi rreth një vit më parë. Profesor, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ky projekt në çfarë stadi është? Dhe mbi të gjitha përse ishte i nevojshëm se don shkruaj e rishkruaj historinë dhe duke ngelur don ndoshta pengi saj, jemi ndoshta vlerësimi më i saktë i asaj thënies së Churchillit, don që Ballkani është vendi ku konsumohet histori më shumë se sa mund të tretet, ku prodhohet më shumë histori se sa mund të konsumohet. Në çfarë stadi është ky projekt i rishkrimit të historisë? Tani ka që nga maji i vitit 2021 që u iniciua nga Akademia e Shkencave projekti për rishkrimin e historisë. Për teleshikuesit tuaj, procesi i rishkrimit të historisë është objektiv, normal, ka ndodhur dhe do ndodhë, sepse historia vetë si proces ka nevoj që të rishkruhet e rpasere mbështetur në disa argumenta. I pari mbi të gjitha është që jo të gjitha ngjarjet historike mund të ndryqohen në të njëjtën kohë, sepse ka një numër... Dokumenta në arkiva enda të pazbuluara. Dokumenta arkivore të cilat dalin dhe që frytëzohen gradualisht, jo të gjitha dokumentat njëherësh bëhet ai që quhet deklasifikimi tyre, po është një proces në të gjithë botën, kështu ndodh. E dyta, vetë historia si proces ka nevojë që të shihet nga këndvështrime të ndryshme. Dikush merret me historinë politike, dikush merret me historinë ekonomike, dikush merret me historinë e ideve. Pra, ka këndvështrime të ndryshme të cilat në një moment caktuar marrin përparësi, në një moment tjetër zbehen.
Dhe aq më tepër në Shqipëri, që për shkak edhe të konjunkturës politike, për shkak të një anshmërisë së interpretimit të ngjarjeve historike, sidomos gjatë periudhës komunizmit, ka patur nevojë që të rishihen mënyra se si është interpretuar historia. Pra, historiografia është një proces i vazhdueshëm rishkrimi, gjithmonë në mënyrë objektive. Nëse del jashtë objektivitetit, nëse bëhet qëllim në vetvete... Nuk jeni të cili grupi punës jeni, për cilën periudhë historisë? Okej, okay, faleminderit për... unë jam tek grupi i punës që merret me historinë e shqiptarëve nga 1912 deri 1990. Ajo më e debatuara. Ajo më e debatuara, ajo që ka dhe problemet më të mëdha. Ne sot jemi mbledhur si grup pune për shembull në zyrën e kryetarit të Akademisë së Shkencave dhe kemi diskutuar se ku jemi me projektin, çfarë probleme kemi dhe si është ecuria e rishkrimit të historisë të kësaj periudhe. Cilat Shumuse... janë pjesët ku ju do të ndërhyni, sepse ka pasur Don Akademia, ka disa, madje ka bërë disa kolana të historisë së Shqipërisë të shqiptarve. Ju do në tani, në 2023, në kapërcil të 2023-2024, ku do të ndërhyni, cilat janë pjesët më të debatushme të shekullit të 20? Çfar keni zbuluar që ndryshon në atë perceptimin e më parshëm? Po, botimi i fundit nga Akademia e Shkencave e Historisë së Shqipërisë ose e Shqiptarëve është bërë në fillim të këtij shekulli, ose është bërë gati para 20 vjetësh. Dhe janë botuar në 4 vëllime. Është brenda kësaj periudhe 20 vjeçare, sigurisht që janë gjetur dokumente të reja. Janë deklasifikuar dokumente jo brenda arkivave shqiptare, por edhe në arkivat në përbot që kanë të bëjnë me Shqipërinë. Dhe historianët, studiusit, i kanë grumbulluar këto arkiva, këto dokumente arkivore, kanë gjetur në to lënd të mjaftushme për të shtruar çështjen e rishkrimit të historisë të disa periudhave të caktuara. Dhe konkretisht, në periudhën që për cilën unë kryesoj grupin e punës, atë që ju përmenda, pa tjetër që të gjithë historianët që janë të angazhuar, kanë bërë kërkime të reja arkivore. Dhe një secili në periudhën që mbulon, ose në tematikën që mbulon, ka se që të thot gjë të re. Si da në 3-4 dokumenta doon që kanë ndryshuar, le themi, ose që kanë përforcuar qasjen më pashme të vlerësimit? Shikot, duhet të jemi të qartë që nuk ka përmbysje. Nuk ka përmbysje. Ka vetëm rishkrim të historisë për të qartësuar dhe për të ndriçuar më mirë momente të caktuara të historisë shqiptare. Sepse sot në Shqipëri është krijuar një opinion i gabuar për mendim tim dhe që ushqehet edhe nga qarqe të caktuara të lidhura edhe me politikën, të cilët këtë proces të rishkrimit normal të historisë e konsiderojnë si një proces përmbysjeje, e konsiderojnë si një proces rishkrimi total, ose ka dhe një koncept gabuar që ndeshet në mënyrë të veçantë tek njerëzit që nuk i kanë të qarta konceptet e historisë dhe që thonë do të ribëjmë historinë. Historia bëhet vetëm një herë, ajo interpretohet dhe rishkruhet shumë herë. Dhe në këtë rast, ka mjaftë njerëz që ju indeshni për shumull në debatet e ndryshme që bëhen, në shkrimet e ndryshme që bëhen, të cilat kërkojnë ta për t'i përmbysin ngjarjet të caktuara të historisë, t'i riinterpretojnë dhe ka një spekulim dhe një manipulim të madh të historisë shqiptarëve, aq sa shpesh krijohet përshtypja se tani shkrimin e historisë së shqiptarëve nuk e bëjnë më profesionistët, nuk e bëjnë më historianët,
po e bëjnë rjetet sociale, e bëjnë ata që çfarë nuk thonë e çfarë nuk shkruajnë, dhe shpeshherë gjërat të pathëna e të paqëna qarkullojnë në rjetet sociale dhe ndikojnë negativisht në opinionin publik, në trajtimin e shtrëmbër dhe në përmbysin një kërkon të bet historisë së shqiptare. E ti marim e radhë, profesor, do momentin e shpalljes pavarësisë edhe luftën e parë botërore, që që e me njëhershme, do në me luftrat balkanike në ndërmjetë. Do ne mbaj mend nga shkolla, do në që glorifikoj roli Lenini, do në që denoncoj traktatin e fshet të Londrës, që Shqipëria do gjymtoj, dhe do nuk glorifikoj Lenini si një mik i madh i shqiptarve, por më pas mësuam do në që Lenini nuk denoncoj vetëm traktatin e fshet të Londrës. Kur hyri në palatin e Dimrit, në Shën Peterburg, qa mori gjithë traktatet e fshehta, dhjetra e dhjetra traktate që kishte firmosur cari, i denoncoj të gjitha. Dhe do pak dhe pak flitej për të mos thënë fare në tekstet shkollore për rolin e jashtëzakonshëm të Austro-Hungarisë në krijimin e shtetit shqiptar. Patjetër, të gjithë to që ju përmendët dhe shumë të tjera kanë një analizë tjetër të drejtpeshuar. Dhe shkenca historike shqiptare përmes institucioneve të saj ka bërë mjaft përmirësime dhe interpretime të reja. Për shembull, ju folët për rolin e Austro-Hungarisë në shpalljen e pavarësisë Shqipërisë. Po, historiografia e vjetër komuniste, pa tjetër që i jepte përparësi rolit të shqiptarëve, atë që në atë kohë konceptoi dhe thuhej si roli i masave në histori. Edhe në historinë e Skënderbeut, edhe historia e Skënderbeut trajtoi me një sy dhe një këndvështrim shumë social, pikërisht për të zhvilluar tezën marksiste në histori të luftës së klasave dhe të rolit të masave në histori. Kjo është teze njërë marksiste. Tani, pa tjetër që ka këndvështrime të reja, moderne, objektive, dhe duke filluar edhe për Skënderbeun ka këndvështrime të reja, po aq më tepër për këtë që thati juve. Nuk mohohet më roli i fuqive të mëdha në shpallin e pavarësisë Shqipërisë, të Austro-Hungarisë dhe të Italisë. Por nuk shkohet as edhe në ekstrem, si që përpiqen disa të interpretojnë tani që pavarësia Shqipërisë është dhurat e Austro-Hungarisë, e Italisë. Ka edhe historian, ma dje që hiqen si historian, që e absolutizojnë këtë rol të Austro-Hungarisë në atë kohë. Nuk është i sakt, nuk është i vërtet, ne nuk mund të mohojmë për pjeket në bashkë shqiptare për shpallin e pavarësisë Shqipërisë. Nuk mund të mohojmë ato kryengritje shqiptare të viteve 1910-1912 që quen në shpallin e pavarësisë Shqipërisë. Pra, të faktorit të brëndshëm, por nga ana tjetër, ne pa tjetër që rivlerësojmë rolin e fuqive të mëdha në atë kohë dhe veçanërisht si që thashtë Austro-Hungarisë dhe Italisë. Sepse po të mos ishin këto dy fuqi të mëdha në atë kohë në konferencën e Londrës të vitit 1912-13 të ambasadorëve, Shqipëria përsëri kishte rrezik të mos ekzistonte, sepse Rusia, Franca, Gjermania dhe Britania ishin nuk ndryhynin. Mund të kishim patur një situatë shumë më të keqe. Dhe pa dyshim që po të mos ishte Austro-Hungaria dhe Italia, Shqipëria do ishte coptuar, sepse projektet ishin tavolin, për pjeket i bëheshin, por ishte ekulibri i forcave që ndikoi që edhe fuqit e tjera dhe më dhaj, që nuk e doni Shqipërinë e pavarur, të pajtojën në fund, por faktori kryesor është këmëngulja Austro-Hungareze, këmëngulja Italiane dhe bashkëpunimi tyre në konferencën e Londrës, dhe luajtën shumë letra atje për të bërë edhe atë Shqipëri që bënë në kufin e vitit 1913, pa vërësishë se një gjusë, gati gjusë me Shqipëris, mbeti jashtë kufinjive komtarë, shtetërorë që u krijuan. Pra, me pak fjalë. Ky ndryshimi, më falë që ty ndërpërës, profesor, po. Ky ndryshimi kufive ishte një loj fataliteti, një loj do në imponimi i fuqive të mëdha, apo dhe është do në rasti edhe i shqiptarve, do në që kanë ndikuar negativisht, do në që shteti shqiptar të mpati. Dhe për të qenë më i drejt për drejt,
po tentohet, po të rishikohet figura e Esat Pashtoptanit. Si do të në versionin e ri don të këtës, si e paraqisni, ose që është zbuluar së fundi? Unë para një muaj kam bërë një debat në një nga kanale televizive pikërisht për figurën e Esat Pashtoptanit. Dhe atje mund të them që janë dhënë argumenta shumë bindëse. Ka pikërisht një tendencë, një frym, një rrym, mund t'a quajmë, jo aq shumë në aspektin e komunitetit shkencor, por tek njerëz të caktuar të cilët e shikojnë historinë si një fushë ku ata mund të interpretojnë, mund të shkruajnë, mund të bëjnë çfarë të duan. Nuk kanë edukat dhe kulturë historike. Nuk din të interpretojnë ngjarjet dhe akoma më keq duan të përmbysin historinë e shqiptarëve për qëllime të caktuara, edhe politike nuk përjashtojnë, por nganjëherë ka edhe disa përpjekje klanore, lokale, të cilat duan të bëjnë ndryshime në emër të gjetjes së figurave të tyre të karakterit lokal, si udhëheqës të ngrejnë për te asaj që ka u takon, dhe në rastin konkret, për shumët, për Esat Pashtoptanit. Nuk ka, të e theme kompetencë të plot, le të dalë kush do të kundërshtoj, nuk ka figur kombëtare të historisë shqiptare të shekullit të 20, që e ka më zi se ai veprën ndaj Shqipërisë. Nuk ka. Cilat janë faktet më tronditse? Dorëzimi i Shkodrës? Leta fillojmë me radhë. Po? Dorëzimi i Shkodrës ka autor që për fat keq kanë shkruar dhe libra dhe pasus, të cilët aktin e dorëzimit të Shkodrës tek Malazezët në prill të vitit 1913 e quajnë si një akt normal të se s'kishte që të bënte, se vuan dhe nga uria, se ishte i rrethuar dhe duhet të adorë zonte. Kurse e vërteta është që Esat Pashtoptani bëri negociata me princin Danilo të Malit të Zi, jo njerë, po disa erë, janë të faktuara, ka dokumenta, që këto negociata vazhduan për 2-3 muaj, pasi u vra Hasan Riza Pasha, komandati turk, i garnizonit Shkodrës. Garnizonit Shkodrës. Pasi doli nga shpije nëndë komandantit e Esat Pashës. Po, pikërisht. Pra, këto janë faktet të cilat sa do të përpiqen që ti anashkalojnë, apo ti zbukurojnë, apo ti përmbysin, nuk mundet. Pra, nuk mund t'i thua është njëriu t'i dorëzoj Shkodrës, dhe në një kohë, kur e dorëzoj? Kur fuqit e më dha, këshin marrë vendim të prerë përfundimtarë që Shkodra i takon dhe Shqipërisë, kur e flotat e tyre ushtarako detare kishin kohë që ishin rreshtuar në bregdetin e Malit të Zi dhe që nga kalaja e Shkodrës, çdo njëri shikte anijet e fuqive të mëdha evropiane që ishin rreshtuar para bregut të detit që i takonte Malit të Zi. Si nuk e dinte Esat Pashtoptani, nuk i shikte këto, i shikte. Nuk e dinte vendimet që kishin marrë fuqitë më dha i dinte. Po pse e bëri? Këtu është shumë e qartë. Marveshja që ja i bëri dhe e thot qartë, a i kërkonte që Mali Zi ta ndihmonte që a i të bëkej, sundimtari Shqipërisë. Alfa dhe omega e gjithë veprimit dhe aksionit politik dhe sa Pashtoptanit ka qenë pikërisht kjo. Si të bëkej sundimtari Shqipërisë. Edhe kur i thoshin, a do bësh mbret, e përkëdhelte ideja se do bëhej mbret, se do bëhej princ, e përkëdhelte sedrën, nuk thoshte jo, dhe bërqmos që të bëhej, në mos, sundimtar, nuk ka rëndësi, a bëhej mbret, apo bëhej president, apo kryeministër, si që e quante veten, pra, me pak fjalë.
mjafton këta shqiptar që ende nuk binden, janë pakic në fakt. Si është e mundur që ky njeri, dokumentat janë të botuara, nëse din të lexojnë në gjuhën shqipe se janë të përkthyera. Nuk ka mundësi një njeri normal, me një logjik normale, po të lexoj ato tekste marrëveshjesh që ai ka bërë në vitin 1914 dhe në vitin 1915 të parën me Nikola Pashiqin në Nish, kryeministër i Serbisë, të dytin e ka bërë në Tiranë me ministrin e brëndshëm të Serbisë një vit më vonë. Janë e shkruar e zezëve të bardhë, ku ai shumë qartë dhe shumë hapur pranon të japë gjithçka deri në bashkimin e Shqipërisë me Serbinë, vetëm që ai të jetë si tip governatori i kësaj Shqipërie nën Serbinë. Qartë. Po figura e Ahmet Zogu do rishikohet, profesor, sepse gjatë periudhës së regjimit komunist është që ishte don çdo gjë e zezë dhe çdo referencë që kishim, çdo edhe statistikore i kishim me vitin 1938. Por më pas kemi zbuluar don që ai ishte konsoliduesi i shtetit shqiptar. Pavarësisht drithijeve të tij në raportet e skenës politike me kundërshtarët politik. Si do jetë roli i tij në këtë histori që po rishkruhet? Në një cikl emisionesh që unë jam duke bërë, nuk po e them emrin e televizionit se ju e nuk ju lejohet nga pikpamja etike, unë kam ja rreth 2 muaj që kam filluar një cikl emisionesh për personalitetet e historisë shqiptare nga 1912 a 1919. Kam regjistruar deri tashti 9 emisione. Edhe për Ismail Qemani, edhe për Esat Pashën, edhe për Prinz Vitin, edhe për Turan Pash Përmetin, edhe e fundit që kam regjistruar është për Asan Prishtinën, dhe që të mërkurën do të regjistroj një emision tjetër, pra në vijim çdo javë, jepet kjo. Pikërisht, për të ripar figurat kryesore të politikës shqiptare, nga 12-a në 90-ën, dhe janë mbi 30 personalitete që do të shikojmë pikërisht me këtë këndvështrim. Të qëndrojmë te Ahmet Zogu. Po, edhe për Ahmet Zogu. Do të bëjmë një emision të posaçëm, besojmë se mund të arrijmë të regjistrojmë brenda dhjetorit, në mos në dhjetor, në fillim të janarit të vitit të ri, një bisedë televizive me e shoqëruar me dokumenta, me fotografi, ku do bëjmë një analizë pikërisht Ahmet Zogu si personalitet i historisë shqiptare për periudhën që ka qenë president, kryeministër, mbret, dhe deri në fundin e jetës vetë. Pa tjetër, ka filluar procesi, ka kohë, që procesi i rishikimit të figurës Ahmet Zogut ka filluar, dhe janë bërë rivlerësime, dhe në këtë botim të Akademisë Shkencave, vëllimi 4 që do të përfshi këtë periudhë që po flasim, ne do synojmë pa tjetër që ta sjellim figurën e Ahmet Zogut brënda atyre raporteve objektive të trajtimit të tij si figurë historike. Pra nuk bëhet më fjalë që të ketë këndvështrime të njanshme. Absolutisht jo. Por nuk duhet të ketë, nuk duhet kalojmë në anën tjetër, nuk duhet kalojmë në përmbysjen e fakteve historike, të ngjarjeve historike, me një piksinim të caktuar që gjithçka që ka qenë e zez, ta glorifikojmë ose të kundërtën. Pra, duhet edhe Ahmet Zogu si figur, do t'i nënshtrohet analizës shkencore objektive pikërisht për të vënë në dukje. Kush janë arritjet dhe dështimet e tij? Kujt? Pikërisht, kjo do të bëhet. Kush janë donë? Citojni telegrafikisht, donë? Por, tani, në një vështrim të shpejt që unë mund të bëja. Po. Për shumëll, veprimtaria e Ahmet Zogut nga vitin nga lufta e parë botërore, leta zënë, deri në vitin 1919,
22, 23, 23 që mundet jo, po deri në fund vitit 1921, më shumë, a 22, ka qenë përgjithsisht pozitive. Ai ka qenë njëri që ka kontribuar në ngritjen e themeleve të shtetit shqiptar. Ka kontribuar në mbrojtjen e tërësisë territoriale të vendit, sidomos në vitet 1920-21. Si ministri i brendshëm që vuri në kontroll gjithë territorin shqiptar. Ka kontribuar në organizimin e Kongresit të Lushnjës. Pastaj ai periudhën më të errët e ka vitet 23-24 kur filloi 22-23-24 kur filloi ajo lufta e ashpër që çonte deri në eliminimin e kundërshtarëve politik, por pasi u kthye, si u kthye, është një moment me shumë pikpyetje. Ose u kthye me ndihmën e Jugosllavëve, u kthye me ndihmën e Pashiqit, u kthye me paratë dhe ushtrinë Jugosllave. Por ama ju ktheu shpinën atyre dhe u lidh me Italinë. Si? Nuk është e thënë se ngeli pengi tyre, apo jo? Jo, pengi tyre nuk mbeti dhe pikërisht prandaj u dha Shënaumin dhe një pjesë të Vermoshit si shpërblim për atë ndim që ata i kishin dhënë për ta sjellën pushtet, por pastaj e mori kthesën në adresë të Italisë, në drejtim të Italisë. Pse? Se ai ishte i mençur. Ai bëri vlerësimin dhe tha, Italia është më e fortë, më e fuqishme nga pikpamja ushtarake dhe nga pikpamja ekonomike. Ai e dinte që të mbështetej në Beograd dhe tek Jugosllavët nuk do të kishte shanse për të mbijetuar. Kurse të mbështetej tek Italia si fuqi më e madhe, më e fortë, më me influencë, ishte një veprim që ai e llogariti mirë. Dhe prandaj u orientua nga Italia, por nga ana tjetër fitoi zëmërimin e Jugosllavisë, të Serbisë, Beogradit, të cilët bën çmos për ta penguar. Bën një numër veprimesh, madje edhe afruan kundërshtarët e Ahmetzogut, siç ishin në këtë kohë edhe kapitani Pesa. Jo, është më vonë kjo, kapitani i Mirditës, kryuan Republikën e Mirditës, Dukagjinit e këta që bën ca kryegritje lokale me mbështetjen e Beogradit për ta përmbysur Ahmetzog, por nuk arritën. Bën një incident që njihet me emrin incidenti Gjurashkovic, që pikërisht zbuloi planet Jugosllavëve për të përmbysur Ahmetzogun. Dhe kështu me radhë, por pastaj ka momente që i rregulloi me u prish me italianët në vitet 1931, 1935. Zogu u prish me Mussolinin. Dhe gjatë këtyre viteve ai u ofrua me Jugosllavinë, u ofrua me vendet ballkanike për të krijuar atë që u krijua po Shqipëria s'moni pjesë, Antantën Ballkanike, Aleancën Ballkanike. Pra, ka bërë lëvizje Zogu në interes të Shqipërisë patjetër në atë kohë. Ka bërë, e ka luajtur politikën. Prandaj këto gjëra duhen thënë. Ku ka gabur, ka gabur, po ama atje ku ka meritet, të themi që ka meritet. Bëri përpjekje për shembull për vendosjen e bazave të shtetit shqiptar. Patjetër i bëri. Pasi u bë president i Republikës dhe në mënyrë veçantë pasi u bë mbret nga 1 shtatori i vitit 1928, ai patjetër që donte të krijonte shtetin e tij ku ai ishte mbret, donte ta evropianizonte, ta oksidentalizonte, si që thuhej në atë kohë, dhe për këtë mori dhe adaptoi ligje evropiane, kodin civil, kodin penal, bëri mbajtjen e Feregjes, bëri mjaft reforma, bëri, dhe duhej të bënde dhe mirë bëri, dhe këto duhen vlerësuar, që i ka bërë. Më kupton, pra, rezistencën ndaj italianëve në vitit 31-35, është periudha ku ai ka vepruar me shumë përgjegjësi, dhe është periudha më e mire politikës jashtme të tij, në ato vite rezistence ndaj italianëve për të mos kolonizuar Shqipërinë. Nuk i arriti në fund, sepse italianët përdorën të gjitha mjetet, derisa e gjunjëzuan në vitin 1935, dhe në nënshkruan një marveshje me 13-14 pika, ku italianët e joshën duke i dhenë ndihma, por amanët të një të kohë e vunë nën kontrol. Dhe ky proces
i kontrollit, i protektoratit italian, vjen e thellohet, derisa vjen 7 prilli vitit 1939. Do më thënë, edhe kushdo tjetër të ishte vëndi vogël për ban një fuqiet madhe. Me debatushmja është, dhe ajo që ka shkryon gjithë debatet po, e tjera, po, është lufta e dytë botërore në Shqipëri. Po. Si do shkruhet, çfarë do ndryshoj nga ajo e historiografia e periudhës komuniste dhe ajo më pas viteve 90. Unë kam shkruar për luftën e dytë botërore, shqiptarët në luftën e dytë botërore, dy vëllime, nga të cilët vjet vëllimin e dytë që është botuar. Dhe mund t'ju them që kam shkruar rreth 1200 faqe për luftën e dytë botërore, por janë shkruar mbi bazën e dokumentave shqiptare, të mirë fillta, mbi bazën e dokumentave të huaja pas vitesh të tëra studimi në arkivat britanike, amerikane, franceze, ruse, italiane e të tjera. Pra, jo vetëm unë, po edhe kolegët e tjerë kanë shkruar për luftën. Por flasum si autor dhe të djem autori që do të shkruaj dhe pjesën në këtë histori, në këtë projekt. Pjesën për luftën e dytë botërore. Shqiptarën luftën e dytë botërore. E, mund t'ju them që vështirëse mund të ketë trajtim më objektiv dhe më shkencor deri tani. Sepse janë patur parasysh dokumentat e reja, janë patur parasysh... Cilat janë të dokumentat e reja? Debatet. Po ka shumë dokumentat e reja. Ka shumë pa fund ka. Ka dokumentat të cilat dëshmojnë shumë qartë në radhë të parë, ne duhet kemi parasysh. Problemi themelor në luftën e dytë botërore dhe në interpretimin e ngjarjeve në Shqipëri është si a do qëndrojnë raportet që kanë pas ekzistuar që në luftën e dytë botërore kemi dy palë që luftojnë. Kemi një palë që ishin partizanët, që ishin komunistët, që luftonin kundër pushtimit italian dhe gjerman, dhe kemi dhe një palë të dytë që ishte balli i kombëtarë dhe legaliteti, të cilët edhe kur u përpoqën të luftojnë, aq sa luftuan me armë dhe në fush betej, e lanë përgjysëm duke shpresuar që me kombinacione politike dhe me çfrytëzimin e konjunkturave ndërkombëtare që do krijoheshin pas lufte me ndërhyrjen e aleatëve anglo-amerikanë në Shqipëri, ata do të kishin mundësi të kombinonin, të luftonin dhe të vinin në pushtet. Kjo ishte logjika. Mirë po, u përplasën dy koncepte, u përplasën dy qëndrime, që nuk kanë qenë kaq shumë bardhezi, po u bën, i bëri politika pas luftës dytë botërore, ku edhe ndonjë veprim pozitiv, edhe ndonjë rezistencë aktive të ballit kombëtar, kryesisht, edhe më pak të legalitetit, u pa me sy tjetër, u nxi, edhe ato kontribute pozitive që këto forca dhanë, aq sa dhanë. Profesor, është folur shpesh do unë që në qofë se do në shqiptarët nuk do të ishin organizuar në një luft nacional shlirimtare, kjo drejtua nga përgjithë vërtetës duhet thënë nga komunistët, në përfundim e luftës së dytë botërore, tërësia territoriale, integriteti i Shqipërisë ishte vënë në dyshim. Sigurisht kishte rivendikime të Greqisë. Un kam vite për ta shtuquajturin Vorjo e Pirë. Por dëshira mund të ketë dhe sot ose mund të ketë pasur edhe para 40 vjetëve, 30 vjetëve, 20 vjetëve, por sa ishin të bazuara, don sa ishin të mundshme nga fuqitë dhe të mbështetura nga fuqitë e mëdha në qoftë se nuk do kishin marr pjesë në luftë. Po, un kam vite që e kam argumentuar edhe në këtë vëllimin që botova vjet plotësisht, përfundimisht me dokumentacion që në qoftë se
Shqipëria do të ishte rreshtuar gabimisht me boshtin fashist deri në fund. Dhe në qoftë se Shqipëria nuk do ishte bashkuar me aleatët e mëdhenj antifashist. Është e sigurt që në konferencën e paqes të Parisit ajo do të ishte coptuar. Asaj do ishin marrë territore si që morën Rumanis, si që morën Bulgaris, si që morën Finlandës, që ishin ureshtuan në anën e blokut fashist. Dhe kjo është shumë e qartë. Anglia, Britania e Madhe, që në vitin 1922, në janar 1922, edhe në vijim, e kishte bërë të qartë që në përfundim në konferencën e paqes, çështja e kufijve të Shqipërisë me Greqinë do rishikohen. E kishte bërë mesazhin e kishte dhënë shumë qartë dhe u përpoj ta bënte, por nuk e bëri sepse Shqipëria ishte cilësuar aleate, vetë britanikët kishin ndihmuar partizanët shqiptar këtu. Në këtë rishkrim të historisë do përfshihet dëbimi i popullsisë çame dhe në çfarë sensi? Po, në çfarë drite do? Do të përfshihet, siç ka ndodhur normalisht. Ka dy lëvizje të mëdha në luftën e dytë botërore, që janë qershori vitit 1944, kur ndodh ajo largimi ose me dhun i shqiptarëve çam nga trojet e tyre drejt Shqipërisë, dhe pastaja është etapa e dytë e marsit 1945. Po, pa tjetër. Ne edhe tash në vëllimin tim të dytë që kam botuar, kjo çështje trajtohet gjërësisht, edhe me fakte dhe dokumenta historike. Dhe kështu do të trajtohet edhe në vëllimin që po bëjmë. Kjo popullsi do trajtohet si popullsi kolaboracioniste apo absolutisht diktim genocidi si? Absolutisht jo. Sepse ajo popullsia nuk mund të penalizohet e gjitha. Nuk mund të akuzohet e gjitha, siç nuk mund të akuzohet edhe në Shqipëri. Sepse edhe në Shqipëri nuk mund të akuzosh një popull të tërë, nëse pati forca politike në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore, që bashkëpunuan me pushtuesit dhe bashkëpunuan, janë fakte të padiskutueshme. Kjo nuk mund të akuzosh gjithë shqiptarët, apo edhe mbështetësit e këtyre forcave politike të ballit kombëtar tazëm që bashkëpunoi me pushtuesit. Pasusit e tyre, njërës të thjesht, nuk mund t'i akuzosh si kolaboracionist, po kështu edhe në Çamëri, në vitet e luftës dytë botërore. Po, mund t'i akuzosh Nuridinën, për shembull, që ishte kryetari partisë fashiste shqiptare në Çamëri, që e lidhi dhe u përpoj të bënte dhe e bëri lojën e pushtuze italian dhe pastaj gjerman, për përfitimet e veta dhe të klanit të tij. Po nuk mund të akuzosh gjithë shqiptarët e Çamërisë. Të kthemi tek ajo dorën që ju si grup pune i historianëve, sido që ta shkruani, prap do keni kontestime nga njëra pal ose nga pala tjetër ose nga dyja palët bashkë. Po e kam fjalën për figurën e Enver Hoxhës. Si do të trajtohet në këtë vëllim? Po. Patjetër që ka disa figura të cilat në vetvete kanë shumë sensibilitete dhe që duhen trajtuar me kujdesin më të madh, sepse palët, në këtë rast, e shikojnë nga këndvështrime të kundërta, asgjësuese. Për shembull, ke një palë që e shikon Enver Hoxhën si kriminal, që flasim në rastin e tyre më maksimal, ke të tjerë që ende sot e shikojnë si hero. Dhe midis heroit dhe kriminalit është një distancë kaqë gjerë, kaqë gjatë, sa që ta mbushësh atë boshllëk dhe të krijosh bindje tek të gjithë është e pamundur. Ka pasur momente në karrierën e tij kur për të ruajtur pushtetin ka lëshuar interesat e vendit? Jo. Në tërësi jo. Mund të ketë prishje me Kinën. Shiko, këto nuk qehen, nuk qehen. Ose edhe me prishjen me bashkimin sovjetik. Gjithmonë politikanët janë të dënuar të gabojnë. Ska politikan që nuk gabon. Qysh edhe atëherë dhe sot. Por
e vën gabimet e tyre të vendosura në optikën e logjikës dhe të analizës historike është tjetër në raport, në krasim me optikën politike të ditës, apo me optikën e ignorantëve që meren me politik. Nuk është faji. Gjyqet politike të dënuarit politik do trajtojnë në këtë histori Shqipërisë? Pa tjetër, pa tjetër. Shiko, periuda e pas luftës dytë botërore do të trajtohet pa tjetër në tekst. Dhe aty është një syth, do të quaj, që do të trajtoj pa tjetër çështjen e asaj që njihet me evrin lufta e klasave. Do të trajtohet. Do të trajtohet pa tjetër edhe çështja e një pa tjetër diktatura ka ushtruar me mjete dhune dhe kjo është e njohur dhe ato gjëra do të thuhen. Do të thuhet, do të flitet edhe për kampet, edhe për burgjet, edhe për vuajtjet e shqiptarëve aty. Kur përfundon ky shkrimi i këtij teksti, kësaj historie? Projekti do të fillojë së botuari, vëllimi i parë do të botohet vitin e ardhshëm. Vëllimi i parë që trajton problemet e historisë antikitetit do të botohet vitin tjetër. Deri në gjysmën e vitit tjetër do të ketë përfunduar. Vëllimet e tjera me radhë, pasaj vëllimi i dytë që do të jetë periudha e mesjetës, do të pasoj. Pra, unë mendoj... Me një kronologji. Pardon? Me një kronologji. Kronologji, pa tjetër. Pasaj është vëllimi i tretë që ka periudhën e sundimit Osman, dhe vëllimi i katërt që është vëllimi që kam unë me grupin tim të punës që do të botohet në fund. Pra, do ketë një kronologji, nuk duhet të nxitojmë shumë, sepse duam që të dalë një produkt sa më i pjekur, sa më i mirë, sa më objektiv. Jo se do shmangim ato polemikat shpesher shterpe, që do të bëhen edhe me këtë rast, unë jam i bindur, që nuk do t'i shpëtoj atyre kritikave apo polemikave të gjithë farë lojshme që do bëhen. Por nësi ka që ne të bëjmë një tekst, se në natë parë teksti ka një destinacion për lexuesin e huaj, se do përkthehet edhe në gjuhë të huaja, sepse të huajt duhet të njohin historinë e shqiptarëve jo nga librat që shkruajnë të huajt për Shqipërinë, por nga ne, për ta shkruajnë shqiptarët historinë e tyre. Se më mirë se që shkruajnë shqiptarët, nuk mund ta shkruajnë të huajt historinë e shqiptarëve. Kjo është super e sigurt. Profesor, si gjithnjë është kënaqësi e veçantë që ju kam të pyetjet. Faleminderit që më dhatë mundësi. Ky ishte emisioni për sot. Natën e mirë të gjithëve.